Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Ljargoni nga trupi, acidin urik dhe shëroni artritin ja metoda që duhet të përdorni. Grumbullimi i thartirës urinare mund të shkaktoj dhimbje në nyja, madje dhe artrit. Artriti është një form inflamatore, i cili vjenë si formë proksim, zmale, skuqes, ëndje sënujeve dhe dhimbjeve. Ndo njëherë madje lëvizet të dhimshme, ndihet shtangje dhe ëndje e trupit. Shkaktari shpeshti artritit është e pritës acidit urik në organizëm. Kur veshkat nuk e bëjnë mirë punën e vetë dhe nuk mund të eliminojnë gjithë thartirën e urinës nga organizmi, ajo kristalizohet dhe shtresohet rrëth njëjave dhe qonë deri në filim të procesit inflamator. Si eliminohet thartira urinare nga trupi. Personat të cilët kanë të pritë të acidit urik në trup, duhet të ndryshoj mënyrën e ushqimit. Ushqimi pa tjetër duhet të jetë i barazduar në pem dhe perimet të freskëta. Frutat e detit, mishi, alkoli dhe sheqeri, i përpunuar qojnë deri në rritje të thartirës urinës në trup. Mos harroni të pini sa më shumë uj, është mirë të konsumohen dhe lëngje naturale, por edhe qajra bimor. Këto janë një lachet efikase për eliminimin e thartirës urinarë nga trupi. Sot buke, përzini gjusë më lugët të vogël, sot buke. Në një got uj e pini këtë një her në ditë, nëse keni artrit, pini një gluk të vogël të plot sot buke të tretur në një got me uj. Limonata Limonata alkalizon organismi dhe ndimon në eliminimin e shumë problemeve shëndecore duke përfshirë edhe artritin. Qdo mëngjes në stomak të zbrazët para mëngjesit. Pini rreth 20 ml ujë të nxehtë. Përzjeni me gjysmën e lëngut të një limoni. Uthulla e mollës. Uthulla e mollës vepron ngjashëm si edhe limonata. Ndihmon me rastin e krijimit të ambientit alkal në trup. Zjeni një luk uthull në 200 ml ujë dhe e pini dy herë në ditë, një gotë para kafjallit, ndërkaç tjetërën para mbrëmjes artikuj të cilën dimojnë të eliminoni të pricën e thartirës dhe urinës, shafrani, ananasi dhe farat e lirit. Këto janë ushqimet të cilat eliminojnë acidin urik nga trupi dhe trajtojnë artritin. Nivelli lartë i acidit urik në gjak është një form e artritit. Ky problem shëndetësor përkesohet nga regjimi ushqimor dhe lidhet mbim konsumin e mishit, prodhimeve të deti dhe alkollin. Kjo së mundje kronike mund të parandalohet, por edhe mund të mbajt nën kontrol nëse ju të regoni kujdes me dietën ushimore. Përfshirja e këtyre frutave do të ndimoj me këtë problem. Agrumet Nivelli lart i vitaminës S, të të këmandarinat, limonatat dhe portokajt mund të ndimoj në eliminimin e acidit urik nga trupi. Bananja Nëse deri më tani, keni patur djerni për dietën e bananeve, ka ardhur koha të mësoni për regjimin nëse vuani nga artriti. Në e tëtë bananeve në ditë për 4 ditë reshtë, trajton këtë problem, redukton inflamacionin dhe eliminon acidin urik nga organizmi. Lule shtrydhet, kanë fuqin të neutralizojnë kimikatet në organizëm, duke mbatur nën kontrol këtë acid që kryon kristalet për gjejgjës për dhimbet e trupit. Acidi malik i gjetur tek molla që të sonë në dhimbet e kyqeve dhe eliminon acidin urik. Qërshit, kanë veti anti-inflamatore, ngronja e plotë 200 gram qërshive në ditë letëson dhe trajton simptomat e artritit. Kjo është pje e cila shpërbën kristalet e acidit urik të mbledhura në kyqe dhe në nyja. Formimi kristaleve të acidit urik në artikulacione ose nyje është rezultati një djetet të keqe ushqimore. Dhe nëse lijet e patrajtuar, let mund të degeneroj në një problem më shqetësues, Ëndja mund të jetë e lehtë, por mund të intensifikohet dhe të shkaktojë dhimbje më të forta. Shkaku kryesor është mbi ngarkesa e acidit urik për shkak të eliminimit jo efikas të mbeturinave ose krijimit të tepërt. Acidi urik formohet gjatë shpërbërjes së purinës, përbërje kimike që gjendet në shumë ushqime dhe ndodh edhe në mënyrë naturale brënda trupi tuaj. Kur veshka tuaja nuk janë në gjëndje të eliminojnë acidin urik, formacionet kristale që depozitohen dhe kryojnë rreth njëjeve. Këtu do të gjeni një recet që do të eliminoj dhe do të ndimoj në shkryin e këtyre kristaleve që shkaktojnë dhimbje. Përbërësit janë 2% kërcen selino, një kastraveci mesëm, një gjysë më limoni, 3 cm rënjë gjëngje fili. Përgatitja, pritë një fetat e kastravecit, qëroni lëkurën e gjëngje filit dhe të limonit dhe i fusni të gjithë përbërstit në një blender për t'i përzirë. Prisni dhe i sa të gjithë përbërstit të shndërojnë në lëngë dhe ajo që ju mbetet është i konsumoni. Përfitimet shëndetsore Selinoja përmban polisaharide dhe antioksidant që veprojnë si anti-inflamator këtu përfshin acide fenolike. Si acidi kafeik, acidi ferulik dhe flavonolet, këto të fundit ju ndimojnë të luftoni radikalet e lira që mund të qojnë në inflamacion. Kjo është ajo që e bën selinon të dobishme, për trajtimin e njësër problemesh si dhimbja e njëjeve, nga artriti, veshkat, problemet me lukurën, infekcionet e mëlqis dhe infekcionet e traktit urinar dhe sindroma e zorës të irituar. Kastraveci është 95% uj, ndimon në mbatjen e trupit të hidratuar dhe ndimon trupin të eliminoj toksinat. Kastraveci ose lëngu i ti është shumë alkalizues dhe efektiv, për reduktimin ose largimin e kristaleve të acidit urik në nyje. Studimet kanë të reguar që gjengjefilin dimon në lehtësimin e dhimbjes dhe inflamacionit. Një studimi kryer deklaroj se ekstrakti gjengjefilit mund të jetë një zëvëndësues natural i lacheve jo stoidale anti-inflamator. Ullumtime të regojnë se gjengjefili ndikon në proceset të caktuare inflamatore Në një nivel qelizor, artriti reumatoid prek miliona njërës në mbarë botën është një lojë së mundje e kyqeve që mund të trashëgohet genetikisht. Prek bëryllat, gishtat, gjunjët, nofullat, madi dhe ijet, artriti zakonisht shkaktonë dhimbje kur kyqeve të ndinat preken nga inflamacioni. Kurëntja nuk trajtohet mund të shkaktoj deformim në plana fadgjat. Për fatë të mirë egzistoj një lache naturale që mund të ndimojnë në trajtimin e simptomave të artritit reumatoid. Terapia e ujt, një metod që mund të përdorni për të trajtuar inflamacionin dhe dhimbin e shkaktuar nga artriti reumatoid, është terapia me ujt. Gjatë kësaj terapie duhet të zhys një kyqin që ju dhëmbë në ujtë ngrot, për rreth një orë, Temperatura e uj duhet të jetë sa temperatura jone trupit. Shafrani i ndis, një tjetër mënyr për të reduktuar inflamacionin ose dhimbje në kyqeve, është të përdor një shafrani ndije, a i përmban kurkumin, i cili njetë për luftimin e inflamacionit. Dhimbjeve dhe ngurtësimin e kyqeve mund të shtoni shafrani ndije vakteve tuaja ose të përgatist një past me të, dhe ta aplikoni të këkyqe që ju dhëmbin. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falimin deri që e pat video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.